Linë të drejt për drejt e kemi nanën e Edonit, zonjën Sania Zhegrova, mirë se na erdhe moj. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, mirë se na erdhe në Dugagjen. Faleminderit. Si e moj? Faleminderit ju. Urime ditë lidhjen e Edonit, prit ta urojmë. Shumë urime për ty, për ditëlindjen e Edonit, shumë urime për Edonin. Faleminderit. Si e më zonja Sania, u plakshit bashkit, përmbushur, e festofsh plot sukseset e Edonit. Faleminderit. Respekt për ty Edita, ku ka më mirë se me pi kafen e mëngjesit me ty Edita. A ju na ndishni moj, na ndishni prej atje? Po, gjë. Si jeni me shëndet, tregom qysh është me qenë zonja Sania, nana e një lojtarit që e një krejt bota. Qa ndjenjë? Po, shiqoj Edita, është emocion i përzier, krenarie, dashurie, një kujtim që do mbetet për herë në zemër. Edonin ku e kemi? Edonin e kam në Prishtinë. Sonde ka me qenë këtu? Po, sonde ka me qenë atje, Edoni sot feston në ditëlindjen, kështu që nëna nga i urën të mirat e botës. Dhe suksese sonde. Shpresoj me fitu, çfarë ditëlindje pas ka me pas Edoni me mbajt me në të njëtën. Po, gjithë. Ashtu është. Sa e vështirë ka qenë rruga për juve si familje me shty për para Edoni? Po, si që nuk ka qenë edhe e letu i kujtu prej ku kemi ardhur. A, keni mendu se do të vini në këtë ditë me Edonin? Po, çdo hap ka qenë për të? Po, e kemi menduar, se u shif ke Edoni që ka një talent të jashtëzakonshëm dhe po, kemi besu shumë në Edonin. E lajmin për Juventusin, ku ishit? Mirë, gjajmi për Juventusin, ishëm atë natë e martojsha djalin e dytë Erblinin, dhe para dite në mëngjes kemi marrë vesh, normal ato bisedimet kanë qenë ma herët, mirë po, përfundimtare ka qenë natën e darsmës kur e kam martu djalin e dytë. Mana. Dhe prej darsmës kemi ardhur drejt e Juventus. Kanë qenë emocionet të përziera. Çfarë lezeti. Po, ndjenja familjes kur Edoni e ka vesh për herë të parë fanellën e Kosovës? Po, shiqoj Edita, është emocion shumë i madh kur e shef djalin që përfaqëson një shtet të tërë. Kur e ndigjon himnin e Kosovës, duke kënduar, janë emocione, për emocione mund të flas tërë ditën Edita. Është unë shembull si nën, nuk e shoh si një lojtar në fushë, por e shoh atë Edonin e vogël që kam rritur me dy duart e mia. Emocionet pafund. Pra, zemra re sigurisht më fort kur është me fanellën e Kosovës. Po, gjithsesi. Shpresoj dhe uroj edhe sonte t'ju shkoj çunat tonë mirë. Shpresoj shumë. Kjo datë historike që me të vërtet do të na bëjnë krenar, shpresoj. Zonja Sania, a më tregon cilin e ki pas momentin ma emocionus me Edonin kështu gjatë gjithë jetës? Po, momentin ma emocionus ka qenë, unë mund ta përshkruaj, ka qenë kur Edoni është zgjedh në Prishtinë në moshën 11 vjeçare, 12 nëse s'gaboj, në Milan Junior Camp, një ndër 200, Edoni ka qenë është zgjedh lojtari më i mirë nga trajnerët italian, nga giganti italian. Edhe prej aty ne si them, e kam parë një dritë në tunel atje në fund dhe çdo herë kam shpresu, i kemi nejt afër me bashkëshortin dhe sot jemi këtu ku jemi. Po si fëmijë, si ka qenë Edoni si fëmijë? Si fëmijë Edoni ka qenë, Edoni ka linë Gjermani. Po. Edhe kur mas moshës 2 vjeçare nëse kam qitë në park me lujt ose diçka, Edoni edhe nëse një letër e ka pa në tokë, dhe ka thonë gol, dhe aty kemi pa, dhe 2 topa tenisit i ka majt çdo herë në 2 duar. Ti moj zonja Sania, ke pa për para futboll, apo të lidhi djali për futbollin? Vallajnë kom pa, mirë po edhe tani me Edonin po, thuja se u plaka në futboll. Tash je shiku se rregull të çdo loja, po? Çdo lojë me bashkëshortin, lulëzimin çdo herë. Vetëm sot për shkaqe familjare nuk muj me qenë në Prishtinë, me për ta pa ndeshjen dhe finalen, mirë po me shpirt edhe me zemër jam atje me Kosovën, me Edonin, me gjithë çunat që po na bojnë krenar.
çdo ditë më shumë. Një mesazh për gjithë djemt tonë sot nga nona. Ju uroj shumë suksese, fat, unë besoj shumë që kanë me bot pamundërën të mundur, e fati inshallah është me neve, s'disa tem tjetër. Shpresoj edhe unë. Përshëndes dhe i përqafoj gjithë janë një. Si e doni, si Muriqi, si ai tjetri, për mua si nën gjithë janë një. Si e doni. Sidomos për neve, tash. I respektoj, i përqafoj. Ne i shohim si përfaqësues të kombëtarës, ndaj i shohim të gjithë njëjtë. Shpresoj me pas fat sot djemt edhe na prijem bara. Me shpirt dhe me zemër e them të. Për mua e gjithë kombëtarja janë. Si e doni si të gjithë. Ju uroj fat, suksese nga zemra edhe inshallah fitore. Unë të përqafi shumë ty nga Prishtina. Është me rëndësi e dita të jetë edhe fatin me neve sonte. Besoj dhe shpresoj shumë. Na prinen bara. Gjithë, shumë mirë. Shumë faleminderit për këtë lidhje, zonja Sania. Unë uroj me të pakur të vish në Prishtinë, moj. E me fol gjëre gjatë në bashkë. Me knaqësinë më të madhe dhe urime që e bëhet që Donit ka bëhe dhe gjyshe, u shtofshit. U bofshit familje madhe. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Faleminderit shumë, knatësi e vlerësoj shumë. Faleminderit tuaj një ditë mbar, forca Kosova. Festofshim sonte. Faleminderit. Përqafojmë shumë, miru pafshim.